Paknaqësinë e tyre e shprehen nëpërmjet një proteste këtë të premte. Dhjetra kardiolog të qendrës klinike universitare të Kosovës kërkuan shkarkimin e drejtorit të klinikës kardiologjisë Lulzim Kamberi. Kjo si pas tyre për shkak të paftësisë menaxheriale që ai ka. Para, për shkak të përkrahjes së parezerv ndaj shkaktarit të dhunës në klinik, për shkak të paftësive të tij menaxheriale, për shkak të diskriminimit që e bën ndërmjet punëtorve, qoftë në baza gjinore, profesionale, por edhe edukative. Krejt këto paknaqësi sipas bakallit nuk janë marrë parasysh nga drejtoria e SSKUK-s. Edhe pas negociatave, edhe pas peticionit, edhe pas bisedimeve, deri më sot nuk ka pasur asnjë lëvizje në drejtimin e paknaqësive të cilat i kemi shprehur. Por, krejt këtu, po i konsideron të pabazuara kardiologu Daud Gorani. Kërkesa nuk qëndrojnë fare, ato janë të artikuluar dhe të organizuara nga njerëz të caktuar të cilët në mungesë të performancës së tyre, e shprehin paknaqësinë, parasysh se nuk gjenden në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. E një sqarim e ka edhe ish drejtori i kësaj klinike. Digniteti i mjekut është i për ullur për tuke. Pankarta tregojnë shumë, plasin shumë, duhet të zbërthejen. Po nuk kemi interesin të plasin ma shumë, për nëse gjdo shkruan një shkruar aty, e ka një dëshmi dhe një fakt. Protesta e kardiologëve ka vazhduar për rreth një orë, duke përfunduar e qetë dhe pa ndonjë incident.